edhe vet i pomfër me spamive, se me qfar probleme shë janë duke u balafaqu. Ata po kërkojnë vetëm një dhomë, ku munden me qëndru, me kalu pauzën edhe me, me qëndru aty. Pushohim këtu jashtë në koridor të këti objekti, po për fat kecisht është shumë terë, po munduhem që me improvizu pak dritën edhe me po. Këtu, kush qëndron këtu atë? Vinë personat që... Ndryshe, për shumë. Kalimtar. Kalimtar, po, lasti, po. Nore, në orinën, tanë ati bojnë. Që të orinën, edhe heci, në ato që të... Ta është i kjilë e tjera dhoma ti ki krejtë ato i shetë. Ngushta. Kjo objekt shfrytëzohet për prej personave ju duhen edhe që bojnë ndoshta edhe nevoja edhe fiziologjike dhe prandaj edhe nuk keni mundësi ju me qëndru te dhoma e improvizume që edhe. Nuk ka komend, po shien sanët, shien veç kështë. Po shihim në sanë që është kejtë gjithë sanë, bojnë urinë për tanët i bojnë edhe na që të dhëtë me hi, me dalë, që të me qenëru, për jera për tanë. Nuk e të kemë, s'ke e kumë në nëjshë. Nuk e di se sa mundemi me arrit me po një gjendje të tilë, me gjithat do të munduemi sa do pak, po shohim një grumbull të mbet urinave, të ndërka që është edhe arum kundër muese dhe sigurisht se është e pa mundur me qëndru në këtë objekt, tu e marë parasysh që është objekt i parregulluar dhe nuk ka as dyrë, ndërka që i njëti, ashtu si që thanë edhe punëtorët, vinë, shfrytëzohet fakt prej persona që vinë nga jashtë. Tashmë kemi dalë jashtë prej dhomës improvizuar nga punëtorët e pastrimit dhe po ashtu jemi duke qëndru te po i njëjti objekt ku ata rrinë gjatë kohës së pauzës dhe gjatë kohës sa nuk janë të punu gjatë ditës. Pamjen që po i shohim tek objekti ku do të ndërtohi emergjenca e re, në fakt janë pa fjalë. Shkak se këtu përshojmë medikamente të ndryshme, shiringa e receta të mjekut, të cilat janë hedhur këto. Me gjithat është një pamje as pak e mirë, as pak e duhur, duhe marë parasysh se medikamente të tila ka gjasa të më dha që të dëmtoj shëndetin e qytetarve që ofrohen këto. Nga ana tjetër janë edhe 10 shtrata të cilat janë hedhur këto, ndoshta se nuk i bëjnë ose janë prishur, me gjithat ky vend ka marrë një pamje as pak të mirë. Është një ambient ku nuk mundet njeriu të qëndroj, për shkak të aromës kundërmuese, ku ne ishim pak më parë tek disa dhoma të këtij objekti, vetëm pak metra larg dhomës ku qëndrojnë me orë të tëra punëtorët e pastrimit. Në fakt ishte e pamundur të qëndrojnë për shkak të aromës jo të mirë, ndërka që ata detyrohen të qëndrojnë vazhdimisht aty për shkak se të njëjtit nuk kanë se ku të ndërrohen, ku të ushqehen dhe ku të qëndrojnë gjatë kohës së pauzës më saktësisht. Ndërkohë ne do të provojmë të telefonojmë edhe zyrtarët e kompanisë dhe zyrtarët e QKUK-s për të parë dhe për të kuptuar se pse ata punëtorë detyrohen të qëndrojnë në atë gjendje.